Bon, boj gjin më i fort është i friti. Jo e dini, rastin e në Kur'an të cekët i friti, i cili ka thonë Sulejmanit a.s. për me afruat në të arshin që ka pas ajo Belkise, që është e njërë, i ka thonë, dhe risa që është për i venë, të në të asjedi këto. I friti është loj më i fort i gjinëve. Mëse në ato që e këtë më të dopt. Gjinët, dhe më thonë, loj më i dopt për i gjinëve është gjinë të ujit. Ata kur dëpëtojnë trupin e njeriut, kur t'i legjohat rukje, veç fryet, i fryet uji, edhe miret një punkt, edhe stërpikët, e shumë reagon në ta. Së në duran në një frim, edhe nuk ka qara pa dalë. Êshtë loj, ma i dhe. Mirë po loj i cili pritjohen, ato e loj i cili duke legju në kuran, a i largohet për ti. Si të nalë është ti, e largohet për ti, e i këthajat. Unë ka do shumë e raste, Sa i lezoj shërëke, thëtë flutiroj të djecë për mirë, lezoj, së është të fjerë. Masi që i kam dalë në, u njësa në këthirë, thira i tëtë, baba i ti tëtë, o gjatët, a petë ka probleme. E kjo është loj i gjinëmi i cili flutiroj, edhe ajë shumë malet, në tonë delë për trupit edhe këthejë. Në normal se ajë ka ba rrugën e vetë. E ka qelë një rrugë, e shumë është letë me deportuar të ajë. Shumë është letë me deportuar, pse? Se e kam su rrugën e vetë. Dhe se erë që e afrohet nuk e gjiu, a i lërgohet. Se erë që lërgohet nuk e gjiu për ti, a i këthejet njëtë në situatë. Kjo është dhe me thonë, të e në disa prejdojnë. Loj ma i fort është, loj i fritit. I cili edhe ceket në Koran, ka qenë edhe normal se nuk mundet në situatë, dhe me thonë, mund paracit, sikur që është ceket në ajetin e Koranit, i cili ka thonë, Sulejmanit a.s. që mundet asjedhe arshin e Belkisë. Kjo të regon se ka pasë fuqi edhe forës ka pasën, me sjedhe dhe me ba këtë punë. Mirë po, për atë edhe lojët e gjinëve jënë përdojshme, mirë po, lojë i timë është ma i forë është i fiti, dhe ma i doktor është ato që ka në të ujitë. Kjo është si pas përvojës që ka mundë, lalën, për i fritim ceket në Koranit, për qërët lojë, lalën.